Mirëmbrëma, mirëmbrëma ndërorë të shikues, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Ini Vasili, jemi në intervistën e smërkurës, me mua është ish-ministria e Integrimit Merida Bregu. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ini. Mirë se erdhët, faleminderit që pranoft ftesën. Në mos gaboj, është intervista jonë e parë këtu kokë më kokë më duket. Kokë më kokë mbas kafeve tona, kjo do të jetë intervista e parë. Vërtet, vërtet. Da fillojmë politikën, jeni dakord? Sigurisht. Vazhdoni ndjek intensivisht. Absolutisht. Në mënyrë të përditshme? Në mënyrë të përditshme, nga njëherë duke i rënë qafë shumë edhe natës, përveç se ditës, dhe me një ritëm të plotë. Pak të në tani nuk unë vetë do të lajmin edhe sikur duash, sepse në rrasën nuk e mund si ta kapësh në korale në televizion, sikur se ishte dikur, ke mundësi që ta lexosh në gjitha portalet, kështu që nuk jam shkëputur nga politika. E shikon më tepër në online, lajmin? Politik apo ndjek televizionet? Të them të drejtën, kam të njëjtin trend që kemi pak nga gjithë sot, më tepër me celularin dhe me pjesën online të lexuarit, por emisionet nuk preferoj që të ndjek live nga ekrani i celularit, sigurisht në televizor kur jam në shtëpi. Okej, ka kaluar gati mbi 6 muaj nga zgjedhjet, 4 nga afër 4 nga qeveria e re. Rama 2, ta quajmë kështu. Pyetja ime e parë është kjo, në çfarë moment politike konsideroni vendin? Në një moment i cili më duket më dramatik dhe me më shumë të pavërteta se sa edhe 10 ditë më parë, edhe 20 ditë më parë, por çdo ditë që kalon, më duket sikur vendi përfshihet në një pështjellim më të madh dhe në një kaos më të madh politik. Dhe kam frikë se nuk kemi mbërritur ende në atë pikën kulmore, kur të pavërtetat të cilat përbëjnë realitetin e sotëm politik, ku gënjeshtrat, apo ku mashtrimet, apo ku mungesa e ideologjive dhe ndarjeve të atyre fushave apo sinorve ideologjik të cilat partit duhet i mbajnë gjallë dhe në këmbë, ku lidhjet larg pazareve të politikës apo lidhjet larg krimit me politikën të mos jenë prezente. Pra, kam frikë se nuk kemi mbritur në pikën fundore. Zonja Bregu, ju jeni kritike ndaj opozitës, jeni kritike ndaj mazhorancës, kë shikoni më keq? Them të drejtën, i shoh keq të dyja. Por në rast se do të duhet flisja nga pikpamja e një pragmatizmi politik për një njeri që ka jetuar për shumë vitesh me politikën, do të thoja që më shqetëson shumë më tepër opozita. Dhe sigurisht nuk e them këtë për të ruajtur trendin e kriticizmit tim ndaj partisë politike cilës i përkas. Por sepse për një forcë politike në opozit, do të ishte me vend që të kishte një qeverisje si kjo e sotmja, sepse do të vinte më shpejt në pushtet. Që do të thotë të thënë ndryshe, do të ishte për fatin e keq të shqiptarëve, por e përsëris për atë nga cila një forcë politike jep dhe merë më shumë mundësi për të ndryshuar ciklin e një pushtetit korruptuar apo të kriminalizuar, kjo qeveri të jep të gjitha mundësit për të luftuar dhe për të bërë asaj një betej. Por kam frikë se e para vendi sot nuk ka opozit, dhe e dyta mënyra me cilën opozita po tenton që të përgatis strategjit për të luftuar pushtetin dhe për të rëzuar qeverin, nuk janë ato të cilat i bëjnë të mundur rikthimin në pushtet të saj. Ku është opozita? Për Partinë Demokratike. Ku është opozita? Jo, thoni nuk ka opozitë vendi. Ku është opozita? Them nuk ka opozitë me bindje, por edhe me keqardje. E para, unë konsideroj se peshën e opozitës në Shqipëri do të mbaj partia më e madhe, Partia Demokratike, e cila doli në opozitë në vitin 2013, por që fatkesisht nuk ka arritur që të rekuperoj asgjë nga ajo humbje e vitit 2013, përkundrazi, shkoi akoma edhe më poshtë në rezultatin elektoral në zgjedhjet e fundit të qershorit të vitit kaluar. Dhe ky është shqetësimi im kryesor. Nuk e shoh dot partinë Lëvizja Socialiste për Integrim, pavarësisht në profilin e saj Monika Kryemadhi është më e fortë dhe bën më shumë zhurmë edhe kur lëviz, edhe kur flet, por nuk e fshet paktën që Monika është e tillë më shumë se sa Basha. Nuk e shoh partinë Lëvizja Socialiste për Integrim në opozit për faktin sepse është ndarë tani nga pushteti. Pra, pavarësisht se konjunktura apo marrëveshja e 18 majit e nxori LSI-n në opozit dhe fushata e zgjedhjeve të qershorit u krye nga të dyja palët, si nga Partia Socialiste ashtu dhe nga Partia Demokratike, kundër Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke i dhënë de facto në një farë mënyrë rolin e opozitës, unë nuk e shoh sot si opozitën reale të vendit. Por fatkeqësisht nuk mund të them që shoh si një front opozitar të fuqishëm edhe bashkimin e gjitha partive të tjera, sepse
Unë besoj se si në opozit edhe si në pushtet, marrëdhënia e vetme e qëndrueshme është marrëdhënia me qytetarët. Dhe fatkesish këtë sot... në datë 27. Dhe fatkesish këtë e shot lëkundur. Është shumë mirë që qytetarët kenë mundësi që të protestojnë. Dhe është po aq e nevojshme për një sistem dhe për një vend i cili nuk ka konsoliduar asnjëherë demokracinë dhe s'e ka kaluar asnjëherë fazën e nëpërkëmbjes së demokracisë, që të ketë mundësi dhe t'ju jap qytetarëve ose t'ju, sidomos për opozitën, t'ju në çdo moment t'i frymëzoj qytetarët për të protestuar. Por të them drejtën, unë besoj se protesta mund të jetë vetëm një nga rrugët të cilat një opozit mund të ndjek për të treguar dhe për të ruajtur rolin e saj në një shoqëri demokratike, por nuk besoj tek protestat e një që hynë në frigorifer dhe që shpallin para një muaj dhe pastaj i rikthehesh mbas një muaj dhe ku data shpallet një herë në 16 janar, pastaj bie dakord kryesisht me partitë të cilat janë pjesë e bllokut që i quajnë opozitar, pra merret njërë okej për datën me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, pastaj merret okej edhe thriten aleatët e partive të vogla, të cilët në fakt janë deputet Partisë Demokratike, dhe në fund fare thritet grupi ytë parlamentar, edhe kryetarët e degëve të Partisë Demokratike, për t'i lajmëruar se ju tashmë duhet bëheni gati për protestën e datës 27. Pra, nuk i besoj shumë këtyre formave të cilat në protest dilet kryesisht për gjitha, dhe për pak gjëra që preken realisht qytetarët. Se pari, kush e ndron problemin në këtë mënyrë se si e ka organizuar Basha lajmërimin dhe së dytë ju do shkoni vetë? E para, jo thash pak më parë, unë mbështes çdo lloj lëvizje të qytetarëve kundër qeverisë për gjithë grupimin dhe për gjithë ndjesitë dhe për gjitha çështjet dhe problematikat që ky vend ka sot. Nuk është kurrë tepër dhe asnjëherë mjaftueshme për të protestuar. Por, po e përsëris edhe njëherë që të jem tërsisht e qartë, nuk i besoj protestave pa kaos për qytetarët. Kam dyshimin tim të madh se kjo protest apo këto protesta bëhen dhe prekin realisht qytetarët shqiptarë. Sikurse, kam bindjen se një parti politike nuk vjen kurrë në pushtet vetëm nga protestat. Vjen në pushtet në momentin kur arrin të induktoj dhe të ngjall shpresën tek njerëzit. Dhe për fat të keq, Partia Demokratike, sidomos këto vite në drejtimin e Lulzim Bashës, nuk ka arritur t'i projektojë njerëzve shpresën për të ardhmen. Dhe shpresa nuk është një emocion me cilin t'i lozë në tashmen. Pra njerëzit mund të durojnë edhe një gjendje e cila është e rëndë për ta, por në rast se kanë një arsye më të mirë për nesër. Fakti që nuk mlidhen dhe nuk janë shumë dhe nuk ka patur mbështetje masive dhe fakti që ka zhgënjim nga demokratët së pari. Si e thoni këtë, Çadra për shembull, si bazë demokratëve, ka qenë një aksion i suksesshëm politik. Për mua Çadra ishte... Ju akuzuat që nuk keni qenë edhe aty prezente shumë, mos gaboj. Në fakt, unë kam qenë në Çadrën në bazë të çdo grafiku, duke respektuar çdo grafik të vendosur aso kohë nga Partia Demokratike. Kam patur qëndrim të hapur që është ditën e parë në cilën e gjeta Çadrën të ngritur, sepse nuk kam ndodhur në Shqipëri ato ditë kur është ngritur Çadra e Partisë Demokratike, kam qenë në Amerikë dhe kam patur një qëndrim të hapur se Partia Demokratike për te protestës edhe për te bojkotit i cili vazhdoj të mendoj ishte në një kod gabuar. Megjithatë do duhej që të mos refuzonte asnjëherë të mos bojkotonte zgjedhjet parlamentare. Kështu që unë isha aty ku ishin edhe kolegët e tjerë, pavarësisht se me një bindje të lëkundur nëse ky do të ishte një mision që do të na çonte drejt një fitorie të mundshme, sikurse shpresonte dhe deklaronte çdo ditë kryetari i Partisë Demokratike. Por që t'jem e qartë dhe po e them fare pa lëkundje, për mua Çadra fundosi ose vendosi rezultatin e Partisë Demokratike në zgjedhjet qershorë të vitit kaluar. Sepse aty u shkëput filli nga një, më thënë, Çadra nuk arriti jo vetëm që të bëhe një lëvizje masive dhe tërhiqte qytetarët mbas vetes masivisht, jo vetëm që nuk arriti të binte elektoratin ngri dhe ata njerëz të dëshpëruar të cilët nuk e donin qeverinë për t'ju bashkuar kësaj kauze të madhe të opozitës apo të Lulzim Bashës, por i hapi rrugën marrëveshjes së 18 majit. E cila e kam thënë deri tjetër, nuk do të kishte asgjë të keqe në rast se do të ishte një marrëveshje e formuluar, e zbatuar dhe për cilën të ishin dieni ata që janë vendimarrës në parti. Unë nuk besoj se në vitin 2017 partitë politike duhet të jenë modelin e stilit të individit, të njëshit edhe të heroit. Pra, rezultati i Partisë Demokratike në zgjedhjet e qershorit është edhe rezultat i tradhtisë që u bë asaj kauze që nisi me Çadrën. Tradhtar, njerëz i vogël, djallë, bosh,
këto janë disa nga epitetet që keni përdorur për Lulzim Bashën. Djallë nuk mbaj mend që ta kemi thënë sepse ka qenë një perifrazim e mbulova Aleksin Time Lakuriqe është të Shakespeare-it, por nuk e di nëse Basha e ka gjetur vendin këtu. Por nuk e di, un kam tjetër koncept edhe për djallin, e mendoj të zgjuar. Pyetja ime është gjë që nuk i shkon personazhit në fjalë. Nuk mendoni se në farë mënyrë keni tepruar për shembull me agresivitetin, epitetet, dhe Lulzim Bashës. Eni, unë jam shumë e kujdesshme për të mos cënuar asë një njëri. Dhe nuk etiketoj asë kënd për mënyrën se si e shej apo e koncepton në jetën e ti, zgjedhjet personale dhe tjerat. Por kur bëhet fjalë për një vendimarrje të përbashkët, e cila më prek mua, prek kolegët, prek të gjithë demokratët, prek gjithë ata të cilët kanë kaluar vite dhe më të gjata sonde Lulzim Bashën Partinë Demokratike, sigurisht që nuk mund t'i ushqej vetes që të rri urtë edhe të mos flasë. Për fatin tim të mirë, nuk jam e zhgënjur nga ajo që çfarë ka ndodhur, sepse shumë njerëz tjerë mund të ndjehen dhe mund të shtohet doza e zhgënjimit çdo ditë. Unë çfarë po them sot dhe çfarë kam thënë mbas zgjedhjeve të qershorit, e kam thënë para 2 vitesh. Dhe çfarë do të them dhe po them prapë sonte këtu, kam frikë se do të ndodhi edhe pas një viti. Për një vit Partia Demokratike dhe të gjitha forcat politike në Shqipëri do duhet të shkojnë zgjedhje. Të njëjtën situatë, të cilën me kriticizëm dhe me doza shqetësimi e kam ngritur në Partinë Demokratike bashkë me kolegët e tjerë, të cilët sot nuk janë Partinë Demokratike ose nuk janë grupin parlamentar, sepse në Partinë Demokratike antar jemi të gjithë. Kam frikë se njëta situatë është edhe sot e kësaj dite. Po flas për raportin me zgjedhjet lokale, jo vetëm me zgjedhjet parlamentare. Që do të thotë që Partia Demokratike edhe sot e kësaj dite është një parti e cila nuk ka rikuperuar dhe nuk ka forcuar dot veten nga një palëzgjedhje në tjetrën. Ne do të kemi zgjedhjet lokale shumë shpejt. Zgjedhjet e fundit lokale që janë zhvilluar në Shqipëri kanë qenë zgjedhjet e Dibrës, në qytetin e Dibrës, pra po themi ku një qytet pati mundësinë për të zhvilluar një palëzgjedhje lokale. Dhe prej atij momenti edhe më pas, ose të paktën ai ka qenë momenti kur unë vendosa që do të flisja dhe këtë gjë tash publikisht në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sa herë që të kishim mundësi për të folur se ne nuk mund të shkonim në një betejë tjetër elektorale pa fuqizuar ushtrinë tonë. Ishte një lloj sikur generali i një ushtrie të niset për të shkuar në një luftë pa patur ushtrinë me vete. Dhe fatkeqësisht ajo ndodhi. Edhe sot e kësaj dite, Partia Demokratike ka përmbyllur një proces analize, në të cilën fakt nuk kanë marrë pjesë më shumë se 30% e demokratëve. 70% më lërë të mbarojtë. 70% e atyre të cilët janë antarë të Partisë Demokratike, dhe që duhet merrnin pjesë në analizën e Partisë Demokratike në degë dhe në seksione, nuk kanë marrë pjesë në këtë analizë. Por, edhe sot e kësaj dite, edhe nga këtë 30% që ka marrë pjesë në analizë, dy problemet kryesore të cilat janë evidentuar nga antarësia e Partisë Demokratike, si kriteret kryesore, arsyet kryesore për cilat Partia Demokratike humbi në zgjedhjet e qershorit, janë listat zgjedhore të përgatitura nga Basha dhe marrëveshja me Edi Ramën. Unë e sfidoj sot publikisht Lulzim Bashën të dalit thotë që këto nuk janë dy arsye të cilësuara nga demokratët në analizën e tyre. Të dalit dhe të thotë që demokratët nuk janë shprehur dhe nuk kanë cilësuar këto të dyja si arsyet kryesore të humbjes. A mendoni ju se ne kemi folur për gjë tjetër në Partinë Demokratike? Kemi folur për gjë tjetër përveç se për fuqizimin e strukturave dhe për të ngritur dhe për t'i dhënë mundësi Partisë Demokratike që të bëhet një forcë reale e fortë në vend, sepse nuk është gjë opozita. Por pra, mos jesh i zoti për të përballuar edhe sfidën e opozitës, por të kthehesh në fasadë për qeverinë nga një ran, apo të mos e ndash veten se në cilin rol je, jo opozita kryesore në vend, jo opozita e cila ka nevojë që të ndihmohet apo drejtohet dhe të udhëzohet nga partia tjetër sot opozitare që është LSI-a, jo opozit ndaj qeverisë, jo opozit ndaj LSI-s, siç ndodhi gjatë zgjedhjeve, pra sot Partia Demokratike fatkeqësisht nuk e ka një kaos dhe një strategji të qartë opozitare. Nuk kam përjashtuar asnjë njeri, kam marrë një vendim në rrethana të caktuara dhe e kam shpjeguar. Sot jemi në këtë situatë ku kërkohet një bashkim i çdo kujt që vendos interesat e Shqipërisë në radhë të parë dhe natyralisht ato të Partisë Demokratike. Janë disa fraza që po i shkëpus nga një intervistë që ka dhënë pak minuta më parë Lulzim Basha. Mesazhi im është ky, thotë, kush e vendos interesin e Shqipërisë mbi interesin personal, derën e ka të hapur. Nuk kam përjashtuar askënd. Tani, që unë të mos bëj në një koment tjetër dhe pastaj nëse ta shtosh lista atyre epiteteve që më përmende. Jo, unë shtoj pa problem, ju e dini, jam e hapur. Lulzim Basha
ka një problem shumë të madh me veten. Dhe këtë them me keqardhjen e dy njerëzve të cilët mbase miq të ngushtë nuk kishim asnjëherë, por shok dhe afër ishim. Ka një problem shumë të madh. Miqë shok? Sigurisht kemi një trajektorë në partinë politike. Mbase kemi qenë përsërisë miq që të ngushtas. Kur tani shok prurit e 2005, sigurisht jemi njohur përpara në gjimnaz. Jo, kemi njohur në njëjemi nga gjimnazi, kemi qenë në të njëjtin gjimnaz bashkë, kemi njëjti brezë, njëjta maturë kështu me radhë. Por ka një problem shumë të madh. Dhe për këtë realisht më vjen keq. Ktu nuk e ndaj nëse e marr dot i nat apo kam keqardhje. Kam përshtypjen që më shumë kam keqardhje. Është problemi dhe raporti që kam me të vërtetën dhe me mohimin. E ka pranuar herë tjetër dhe disa herë zoti Basha. Së është ai përgjegjës për listat dhe për përjashtimet dhe për largimin nga listat zgjedhore dhe nga lista për parlamentin e ardhshëm. I një sër figurave të Partisë Demokratike. Nëse sot kërkon që të bëj ose të bëj lajm me një fjali e cila mund të tingëllojë si një pendim i tij për të ftuar të gjithë që të mblidhen dhe një herë të bashkohen rreth Partisë Demokratike, procesi jeni nuk fillon në asnjë studio televizive. Ne kemi të paktën nga qershori, nga 16 maj, besoj, ka qenë komunikimi 15 maj, ndasë ka qenë komunikimi i fundit me Lëvizin Bashën. Në ditën kur ka qenë hojtia në Tiranë. Dhe ne kemi nga i moment që nuk kemi kontaktuar asë një sekund me njëri tjetërin. Kam përshtypjen që e njëta gjë vlen edhe për kolegët e tjerë. Pavarësisht se si apo si janë raportet personale të gjithë secilit. Por këtu nuk është puna për çështje personale më. Këtu bëhet fjalë për një mekanizëm dhe për një institucion të madh, siç ishte Partia Demokratike, e cila nuk funksionoi më dhe nuk funksionon më siç duhej, pa dashur që të bëj me faj kolegët apo ata që janë sot antar të grupit parlamentar. Për një pjesë tyre kam respektin maksimal, një pjesë tjetër nuk meritojnë që as ta harxhosh fjalën e respekt, por kjo nuk është as kjo gjë më. Por e pavërteta dhe raporti me të vërtetën është gjëma më e madhe e njeriu, i cili kërkon vendos leadership dhe tregoj fortë. Cila është e vërteta ose e pavërteta sipas? E vërteta është ajo që ju thash pak më parë. Nuk keni asnjë ftesë. Nuk ka asnjë dhe nuk bëhet ftesa nga studio televizive. Partia politike nuk është show dhe nuk është teatri, PD-ja teatri i radhës në cilin në skenë është shtuar që të loz rolin e parë apo të bëj monologun e tij Lulzim Basha. Është kontributi atyre demokratëve, të cilat para Lulzim Bashës dhe para Melinda Bregut kanë mbajtur Partinë Demokratike në këmbë. Në ditët më të errëta të këtij vendi. Atëherë kur komunistët ishin komunist dhe atëherë kur socialistët ishin socialist. Dhe atëherë kur ndarjet politike dhe kur njerëzit vriteshin edhe për një poster. Për vendin e posterit apo të flamurit që jazinin njëri tjetrit në fushatat zgjedhore. Pra, kjo është Partia Demokratike me një lloj historie. Dhe këta njerëz nuk bëhet fjalë vetëm për ne, bëhet fjalë për gjithë ata të tjerë 230.000 vota të cilët nuk votuan Partinë Demokratike dhe janë anëtar të Partisë Demokratike në zgjedhjet e qershorit. Ky duhet të jetë shqetësimi i Lulzim Bashës sot. Jo shqetësimi për fatin politik të njërit apo të tjetrit prej nesh, po shqetësimi se si të sjell bashk 230.000 vota të humbura, të cilat refuzuan të pranonin projektin e Lulzim Bashës mbas marrëveshjes së 18 majit, e përsëris po të ishte një marrëveshje me karakter kombëtar, e qartë, ndërmjet forcave politike, siç po bëhet në Gjermani, siç ka ndodhur në vende të tjera, por kur ka një strategji, kur ka një plan, kur ka një konsultim, atëherë mund të ishim në tira rrethana për të folur dhe për të diskutuar. Unë nuk anatemoj marrëveshje me disë dy liderve politik. Unë anatemoj ose nuk jam dakord me një pakt i cili nuk është sot e kësaj dite transparent. Dhe kam frikë, mos bëfsha Kasandrën, kam frikë se kjo situatë e nisur në janar të 2018-ës më ngjan me ato të një viti më parë. Kur u përgatit një çadër, kur u kërkua një qeveri teknike për të rritur pazarin për të mbritur tek marrëveshja 18 majit. Shpresoj shumë që të mos jetë ky fillim viti një përgatitje tjetër për të rritur çmimin e pajës për një bashkëtesë apo një pakt tjetër. Po thoni që protesta mund të çojë në një skenar tjetër politik? Po them, nuk dua të gjykoj, nuk po flas për protestën si akt politik në vetvete. Po flas për mosbesimin tim ndaj strategjisë, kauzës dhe mënyrës se si bën politik sot kryetari i Partisë Demokratike. A janë shuar përfundimisht zërat opozitar brenda vetë Partisë Demokratike? Kanë fjalën për ato lëvizjet që filluan më një herë mbas humbjes së zgjedhjeve, disa takime, edhe ato pavarësisht si grupime edhe ato më vete, jo të gjitha të bashkuara. Pra ekziston një lloj koalicioni midis jush që e mendonin ndryshe, le ta quajmë kështu. Aleancë. Unë të drejtën nuk e kam parë vetëm ndonjëherë pjesë të ndonjë grupi apo grupazhi apo të ndonjë
po them një folie më të vogël brenda kësaj shtëpisë së madhe të Partisë Demokratike. Domethënë kam pasur të njëjtin raport me Zimbashën. Automatikisht me Zimbashën që nga përjashtimi apo? Mbas sigurisht. Mbas daljes nga ose mbas përzënjes nga Partia Demokratike, nga listat zgjedhore, por ne nuk jemi sot më as antarkryesia, as antar të Këshillit Kombëtar. Ne nuk u thritëm për të kontribuar në fushat, nuk na u caktua asnjë detyrë si njerëz që minimumi kemi mbajtur peshë qeverisje, kishim një eksperiencë. Më pas patëm dhe akuzat shumtuara që nuk kishim punuar në fushat, por ndërkohë që një njeri që një partin politike e kupton që ke një detyrë dhe shkon të kontribon. Pra nuk mund të niset Majlinda nga Tirana dhe të shkoj një ditë në Fier, një ditë në Shkodër, një ditë në Elbasan dhe një ditë në Tiranë të takoj njerëz pa pasur një plan, pa u përfshirë në një strukturë partie, pa pas një agent partie. Pra ne nuk u thritëm në asnjë nga këto ditë. Prej atij momenti u vulos në një farë mënyre, si të thuash, ose ju vula ati i largimi për të thënë që ky ishte problemi, një nga problemet kryesore të mia, sepse zgjedhja ose vetë zgjedhja e Lulë Zimbashës, sekretari i Partisë Demokratike në Korrik, sigurisht që duhet kalonte edhe nëpërmjet këtij procesi. Pra, them që sot ajo që po ndodh dhe edhe e gjithë situata brenda Partisë Demokratike nuk është sot kaq e qartë. Nuk është sot kaq e qartë. Madje nganjëherë më duket se është më dëshpëruese për arsyeën e thjeshtë sepse edhe ne të cilët në një farë mënyrë duket sikur ai momenti i fatit politik që u përjashtuam të gjithë bashkë nga lista të duket sikur të atashon dhe të mbledh më shumë. Por gjithë se cili është individualitet më vete. Pra nuk mund të mos kesh ose mos ndash të njëtat mendime për mënyrën se si mund të jetë një lëvizje për ta forcuar Partinë Demokratike me mund të kemi pesë mendime të ndryshme në tryezë, por e përbashkëta që i bashkon gjithë është po prapa jo sigla. Dhe unë nuk di të flas dhe nuk dua të flas në emër të askujt sot për lëvizje, për veprime, për kauza apo për iniciativa të tjera. A duhet të ketë të tillë? Kam besoj që duhet kishte pasur me kohë. Kam përshtypjen që i kanë poshtur Lulë Zimbashën, nuk dua të përdor në një fjalë tjetër. Jo, dua të them që mbase tronditja e zgjedhjeve të qershorit, por dhe një lloj pasigurie tek secili prej nesh se mbase duke bërë ndonjë lëvizje e cila të ishte një lëvizje më e fortë për ta detyruar Lulë Zimbashën që të mbante përgjegjësinë e tij zgjedhore për humbjen e Partisë Demokratike. Që të mos kalonte në një proces ngrirje dhe nga ngrirja në shkrirje dhe në vetë zgjedhje. Që të kërkonim llogari të gjithë bashkë për manipulimin e zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike. Sot është kaos shumë e bukur të dalësh dhe të bërtasësh për vjedhjen e votës, për kriminalizimin e votës, për shitblerjen e saj, por procesi zgjedhjeve në Partinë Demokratike për kryetarin Lulë Zimbashën nuk ishte një proces transparent. Dhe për më tepër, ishte një proces me abuzime, të turpshme për një forcë politike. Ndaj them që mbase ai duhet kishte qenë një moment ku ne të ishim më të fortë për të kërkuar gjithë se cili dhe jo për të kërkuar që të dënonim dhe të linçonim Lulë Zimbashën, por për të mbajtur një përgjegjësi politike si njerëz politik, adult, me kontribute personale të gjithë se cilit, dhe për t'i thënë zotërisë që ka vetëm një rrugë se si ne të jemi të gjithë bashkë, por për ta detyruar të pranonte humbjen. Kjo gjë nuk ndodhi në Korrik. Nuk ndodhi në Korrik, gara që u realizua dhe që u krye ishte një nga farsat më të shumtuara që duhet ishte kursyer Partisë Demokratike dhe demokratëve mbas humbjes së qershorit, ishte trauma tjetër më e madhe. Se është njëra traumë humbja politike, por trauma tjetër të shohësh partinë tënde dhe kryetarin tënd që kalon në një proces ngrirje, shkrirje, vetë zgjedhje, manipulimi, vjedhje votash, është akoma më e madhe. Po, rikthehemi te koalicioni juaj. Ndaj them, ai mbase mund të ishte momenti kur një veprim do të kishte patur më shumë sens. Ti e di, sepse tashmë është publik fakti, që ka patur tre lëvizje, të cilat janë në të njëjtën linjë të shqetësimit. Pra, diku një grup i cili ka prezantuar ndryshime për statutin e Partisë Demokratike, një grup tjetër i cili ka prezantuar një platformë të ndërzuar tek Basha. Sepse nuk jepet përgjigja në studion televiziv eni, sepse për diskutuar atë platformë apo për atë propozim, duhet ishte të rritur Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike në fillim të gushtit, në fund të korrikut, në fillim të shtatorit, por qoftë tani me Këshillin e ri Kombëtar të Partisë Demokratike. Nuk ka patur asnjë lëvizje për të diskutuar në forume, nuk ka patur asnjë lëvizje për t'i dhënë një mundësi këtyre ideve që vinë nga njerëz të ndryshëm, të pakënaqur me stilin e leadershipit të sotëm të Lulë Zimbashës,
për gjetur një vend. Kështu mund filloj afrimi i gjithë atyre të cilët sot ndjehen keq. Kjo mund të vazhdoj pa fund. Luizin Basha mund të vazhdoj në pa fundësi, të mos mbledh struktura, të mos diskutoj këto. Çfarë do të bëni? Është e njëjta, është po mundohem që të bëj të jap argumentin e gënjeshtrës së radhës për bashkimin e Partisë Demokratike. Një parti politike besoj, edhe një qeveri po ashtu, edhe një vend, as qeverisë das drejtohet dot vetëm me retorika. Fjala dhe veprimi janë dy gjëra që dallojnë çelimin nga një njeri i rritur. Fjala dhe mbajtja e fjalës apo retorika dhe mbajtja e fjalës dallojnë njeriu me personalitet dhe integritet politik nga mashtruesi dhe gënjeshtari. Ndaj çdo gjë mund të ndodhë nesër. Unë shpresoj, po e përsëris, nuk flas në emër të askujt. Shpresoj shumë që gjithë secili mbas kësaj periudhe gjatë këtë bërë një analizë në paqe me veten, për të kuptuar nëse se cili është roli, cila është mundësia dhe cila mund të jetë rruga. Unë po rezervohem që të them gjërat e mia deri në fund, por uroj që gjithë secili të ketë mundësinë që të ketë një qasje më të përbashkuar në këtë fillim viti. Pse rezervoheni? Për shembull, nëse unë ju pyes që ajo ka shkuar mendet krijoni një lëvizje politike jashtë Partisë Demokratike, keni një përgjigje tjetër? Jeni një përgjigjur disa herë se pyete, po. Nuk kam nuk bëj asnjë gjë nisur nga sfida apo ego personale. Dhe jam shumë e qartë që çfarë ka nevojë sot, ka nevojë për të ringritur Partinë Demokratike, e cila e përsëris nuk ka asnjë gjë të ngjashme me Partinë Demokratike, cilës janë bashkuar unë. Shumë veta mund të thonë që Berisha mund të ishte më autoritar, stili i tij leadershipit ishte i padiskutueshëm dhe kështu me radhë. Të gjitha mund të jenë të diskutueshme, të gjitha mund të jenë të vërteta. Por kishte një raport të përballjes me të vërtetën dhe jo të shehjes mbas gishtit. Berisha ka avokatuar, sidoqoftë, përmes Lulzim Bashës në një farë mënyrë apo jo? Lulzim Basha nuk do të ishte zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike pa mbështetjen e Sali Berishës. Kjo është thjesht e qartë. E vërtetë është që secili nga ne nuk do të kishte bërë dot karrierë politike në Partinë Demokratike, sidomos ne që erdhëm 2005-ën, pa mbështetjen e Sali Berishës. Dhe unë jam mirënjohëse për mundësinë që më dha, sepse në Shqipëri ka plot dije me vajzat shkëlqyer, sikurse ka dhe sot, të cilët mund të kishin patur të ishte dhënë e njëjta mundësi që më dha mua. Por nuk do të kishte qenë mundur që Lulzim Basha të mbjetonte mbas dështimeve kaq të ndaja në politik, sigurisht në rast se nuk do të kishte pasur një mbështetje. Arsyet pastaj se cilat janë për ta mbajtur Partinë Bashkuar, për të mos krijuar një proces tjetër ndarje, për të mos krijuar një klan të ri i cili zakonisht krijohet kur ka zgjedhje të reja për një kryetar të ri apo të tjera me radhë, këto ja u ka sqaruar dhe ja u thot më mirë se gjithkusht tjetër Sali Berisha. Por unë besoj që legjitimimi i zgjedhjeve të korrikut, të këtij korriku, ju ka zgjuar me këtë lëvizje, me këtë lloj avokatie. Jo, unë nuk kam absolutisht asnjë zhgënjim nga askush për sa kohë arrit të kuptoj ose të imagjinoj arsyen se për veprimet. Por gjithsecili ka argumentat e tij, ka logjikën e tij dhe ka arsyet e tij për veprimet që bën. Unë them që gabimi kryesor këtë radhë ishte legjitimimi i zgjedhjeve të korrikut me zgjedhjen e Lulzim Bashës kryetare. Përsëris, jo për ta linçuar atë, por për të mos e përballur Partinë Demokratike në një proces të pavërtet dhe për të mos i lënë njollën në një parti politike që vjet votat brenda shtëpisë vet. Pra, jo një lëvizje, ringritet Partisë Demokratike nëse e kuptova mirë dhe nuk më përgjigjet, a keni kontakte me... Jo, mund të ketë një lëvizje. Thash, nuk jam unë ajo që mund të iniciojë, do të iniciojë një lëvizje. Nuk, po flasim pozicionin tim. Po mund bëheni pjesë. Nuk kam asnjë koment sot për këtë pjesë, sepse vazhdoj të besoj atë që ju thash pak më parë. E rëndësishme është identifikimi së pari i një kauze të qartë, por e domosdoshme, kjo është e rëndësishme, por e domosdoshme është të kesh mundësi të ndërtosh shpresën të qytetarët. Kam frikë se sot për sot, kështu si po shkon, duke mos qenë as të vërtet dhe duke qenë të rrejshëm e veten, qytetarët e kuptojnë së të parët. E kuptoj. E di pse pyes, a keni kontakte me njëri tjetrin, se më ra në sy për shembull që në 27 vjetorin e themelimit askush për jush nuk ishte. Ju thoni që nuk keni të duket se kishim rënë dakord gjithë me njëri tjetrin. Kjo është pyetja. Nuk e di. Nuk mund të them që nuk e kishim konsultuar apo nuk e kisha diskutuar me kolegët dhe me disa prej tyre janë edhe më shumë se kolegë tashmë. Por asnjëri nuk ka ndikuar në vendimarrjen e tjetrit. Pra, domethënë asnjëri nuk ka tentuar t'i thotë tjetrit që ne nuk duhet të shkojmë, nuk ka një vendimarrje të tillë. Unë
Mbase, në momentin e parë që e mora vesh dhe qëlloj ishte krejtësisht rastore, ne na ka ardhur një mesazh nga organizimi i PD-s në fillim. Dhe mbadje ishte po bënim edhe qeshnim pasaj me njëri tjetrin sepse ishte një mesazh pa emër dhe thuaj vetëm ju ftojmë në festën e Partisë Demokratike organizimi i PD-s. Dhe unë i ktheva një përgjigje tash kush jeni ju nga organizimi? M'fal, kush jeni ju organizimi? Sepse normalisht një mesazh do një emër. Dhe kam qelluar ditën në një studio televizive tek Mirela Milori dhe thash që gjithmonë ftesat për ditën e themelimit të partisë i bën kryetari i partisë. Një traditë konservatore, si puna atyre kartolinave për letra që presin për vitri dhe që kanë një lloj gazëllimi tjetër nga teksti. Dhe ne tash jemi lajmëruar nga organizimi i partisë në mesazh. Dhe të nesërmen, me sa duket kjo gjë bëri, trokiti dhe tronditi pak, të nesërmen më lajmërin dhe më thonë kur do vishë ta marrësh ftesën, sepse kemi ftesën për ju për mbrojtjen e Partisë Demokratike. Këto ishin thjesht element. Unë kam bërë sqarimin tim atë dite dhe e kam thënë, kam thënë një gjë fare thjesht, unë nuk shkoj dot për të bërë qok. Për hir të atij procesi që ju thash pak më para, në shtëpinë time nuk shkon njëri që të bëj. Në shtëpinë e tij nuk bën njëri qok. Nuk nis bashkimi tek pritja dhe tek fokusimi i kamerave dhe nxirrja në plan e atyre me cilët jenë darë pa keq për treguar që tashmë u bashkuat gjithë bashk. Është një proces, siç ishte një proces i cili u konsolidua dhe jo rastësor ndarja apo shkëputja jon, apo nxirrja jashtë listave zgjedhore, po edhe procesi tjetër, i forcimit apo i ribashkimit dhe i ringritjes partisë, do duhet ishte një proces institucional. Patozi ishte megjithatë në festën e rilindjes demokratike gazetës. Pato, unë nuk kam pasur ftesë për festën e rilindjes demokratike. Patozi ka patur ftesë, mbase edhe për faktin sepse është ka qenë kryeredaktori i gazetës Rilindja Demokratike. Kështu që nuk kam arsye. Unë s'kam patur ftesë për Rilindjen Demokratike. Mbase nga festa e PD-s dhe nga arsyetimi që nuk mora pjesë aty edhe gazeta pastaj vendosi të mos më ftonte fare. Dy komente të shkurtra përpara se të kalojmë në hapësirë publicitare dhe të ndrojmë edhe temë. Çfarë mendoni për grupin parlamentar të Partisë Demokratike sot? Më duket se ja u thash pak më parë, diçka ka shumë prej tyre për cilët kam respektin maksimal dhe nuk janë domosdoshmërisht ata me cilët kam kaluar një mandat parlamentar. Pra nuk flas vetëm për ata të cilët i kam pasur koleg, flas sigurisht edhe për të rinj. Dhe një pjesë për tyre i njoh personalisht, me një pjesë për tyre kam punuar kur kam qenë ministre e integrimit. Ka tjerë të cilët më vjen keq që hynë në kategorinë no face no name no number dhe që nuk i thon gjë demokratëve dhe jo domosdoshmërisht duhet të jesh një figurë e njohur publike në momentin që angazhohesh politikisht, por duhet të jesh një njeri me ide të qarta të paktën edhe të kesh mundësi të artikulosh. Po ky nuk është vetëm problemi i grupit parlamentar Partisë Demokratike, si u duken ato? Qesharake, në pjesën e tyre më të madhe. Nuk kuptoj. Në kuptimin që janë qesharake, mbien qesh shpesh. Mbien qesh nga deklaratat infantile, mbien qesh nga mënyra dhe nga loja me të cilën bëhen batutat në parlament. Nga një herë më vjen qesh edhe nga gjuha e trupit, për shumë 2-3 raste ka qenë më për qeshur dhe geqardi për gjuhën e trupit dhe vështrimet me sy ullur për Rrizim Bashës kur Edi Rama e sulmonte apo i drejtonte pyetje nga përtoria e kuvendit, se sa kur flet një i ri i cili nuk ka marrë kur fjallën dhe mund të ketë dhe vështirësi dhe këta e mirë kuptoj, sepse ajo përtoria e parlamentit edhe për ne që kemi eksperiencë me kamerën dhe për mua që kisha shumë vite, të krijon një lloj dridhje këmbësh në momentin kur i afrohesh. Nuk është e thjeshtë dhe s'është as fare e thjeshtë për ata të cilët e kanë për herë të parë. Pra kam më tepër dëshirë për të mirë kuptuar ata që kanë për herë të parë, sesa ata që ulin kokën si të zënë faj. Një aksion radikal, siç propozoi për shembull Berisha, bojkoti i parlamentit, ndjekja e mandateve do ishte një opsion? Unë personalisht nuk jam për bojkot të gjatë. Nuk kam qenë dakord për bojkotin as në 6-mujorin e parë kur Partia Demokratike doli në opozitë dhe kur ne dolëm në bojkot dhe në fakt atëherë fituam në një kaos shumë të madhe nga cila ka fituar gjithë politika shqiptare, e cila ishte dekriminalizimi. Pra pati një rezultat. Por në një vend me siç është Shqipëria, kur institucionet janë shumë të dobta, kur shoqëria civile është e paaft për ta detyruar qeverinë për të ndryshuar kursin e keqbërjeve të saj. Kur media nuk është e pavarur dhe nuk është e lirë. Kur aktorët e tjerë të cilët janë aktorë kontributorë në shoqëri, siç mund të jenë universitetet, siç mund të jetë mendimi i lirë, siç mund të jenë grupe të tjera interesi, biznesi, lëvizin për interesat tyre dhe jo për të ndryshuar atë çka bëhet keq. Kur politika, kur opozita është thuajse në mungesë tërësisht të dobët, kur qeverisja është shumë e keqe. Për gjitha këto arsye, ku drejtësia nuk është as e drejtë, as e pastër dhe e korruptuar.
Për gjitha këto arsye, në një që më duket sikur rreshtohen si dominoja njëra mbas tjetrës. Unë personalisht e kam vështirë të perceptoj braktisjen e institucionit i cili prodhon politik. Dhe mos harroni që Partia Demokratike nuk ka shumë platforma dhe opozita nuk ka shumë platforma, dakord, media, diskutime, debate televizive, por nuk ka platforma për debatuar politikisht në rast se digjet dhe ajo e parlamentit. Dhe e njëta situatë ndodhi dhe vjet, po e përsëris, parlamenti u bojkotua në një kohë shumë të keqe, sepse morëm mbi vete në mënyrë të pamerituar edhe gjobën se nuk po votonim ligjin për vettingun. Dhe kjo nuk është një gjë e pakët për tu harruar, sepse duhet ishin shmangur dhe ca kosto të marrëdhënieve të acaruara me ndërkombëtarët Partisë Demokratike, pamerituara. Dhe në fakt i trëmbem këtyre iniciativave të cilat mund të nisin me një qëllim madhor, por që rrugës pastaj përfundojnë në marrëveshje tavolinash. Po nga kabineti Rama 2 do veçonet ndonjë emër? Nuk duhet veçoj asnjërin për të mos bërë lajm portalesh dhe kryefjalë për të këtyre që thash që mund të jenë më të rëndësishme. Ka ministra, të cilët nuk më takon mua se nuk kam se të bëj unë pedantin apo moralistin për ta, por ka ministra të cilët i shoh më të rritur politikisht në base se sa një mandat më parë. Por më vjen keq dhe këtë gjë e kam vënë edhe në mandatin e parë. Më vjen keq se nuk ka profile të fort politikanësh brenda qeverisë. Pra, shumë pak. Në rast të flas për cilësi, nuk dua të krahasoj, por jam e bindur që ministrat e qeverisë Berishës, po e lo vetën jashtë, mos jenë pjesë e konfliktit të interesit, kanë qenë ministra shumë më të mirë. Pra, nuk të bën ministrat mirë një super ministri dhe gigante. Nuk, për shumë, unë nuk besoj se Benameta mendon që është ministër më i mirë se Sarit Bambode, për shembull. Apo nuk e di. Jo, mendoj që Benameta e kështu e mendon. Ose nuk mendoj që nuk e mendon. Ose nuk besoj, ose nuk besoj se Niko Peleshi mendon që është më i mirë se Genc Rulli. Po mirë, këtë le ta lëmë dyshim. Po mendojnë, kështu që nuk të bëjnë, pra nuk të bën ministria dhe institucioni i madh një ministër më të mirë. Dhe e keq është që sot ka 6 muaj që qeveria po rrotullohet rreth vetes dhe nuk po gjen dot rrugën kryesore. Dhe kauzën kryesore për qeverisur. Nuk mund qeveriset vëndi me premtimet e fushatës kaluar, e cila në fakt nuk është se kishtë asë një program për Partinë Socialiste. Por nuk qeveriset do të vetëm me idejnë dhe me imajin e vetingut të reformës në drejtësi, e cila është reforma kryesore në vënd, e cila është një reform që ma dha gjobën dhe mua në një farë mënyre, por, pa di thosha, 2-3 miqve duke qeshur që viktima e parë reformës në drejtësi jam unë. Sepse nga ai moment, nisi një lloj marrëdhënie e ftohur nga kontradiktat e para për procesin e për votimin e reformës në drejtësi, nëse e mbani mend, nisi një marrëdhënie e ftohur me leadershipin aktual të Partisë Demokratike. Por nga deklaratat tuaja, mos nga deklaratat. Por them që nuk mund qeveriset vendi popullsia për qeveri nuk mund qeveriset vendi vetëm duke ngelur peng asi, do të thotë as vetëm aktivitetet mediatike, me mediakraci. Qeveriset me reforma, por kam frikë shumë se një nga problemet kryesore i cili do të bartet për gjatë këtij viti, do të jetë problemi i mos rehatisë dhe zënies vend të administratës publike shqiptare. E cila jo nuk është e njëjta situatë. Unë kam qenë përgati 7 vjet ministre dhe e di se çfarë do të thotë lëvizësh një specialist nga njëra drejtori tek tjetra brenda të njëjtit institucion. Ti ndrosh vendin e punës, por qoftë kur ti ndrosh edhe tavolinën e punës në një moment do përshtatje. Jo më të bësh një herë superministri, për shembull ministria me qenie sociale u bë superministri në kohën kur ishte Rion Veliaj ministër. Në momentin që hiku Rion Veliaj, ai u bë kryetar bashkie, ministrinë e prishën fare, tani nuk dihet se si do të rregullohet brenda ministrisë së shëndetësisë dhe çështjeve sociale. Pra, kjo lëvizje e administratës këtë radhë është kaq e madhe sa kam frikë se ka krijuar një ambulli, e cila edhe sikur të jetë dhe qëllimi për cilin është bërë, të jetë shumë i mirë dhe shumë i lartë, kam frikë se rezultati deri më sot është dëshpërues për të shqetësuar në ver zërat se Rama do të bënte pjesë të kabinetit qeveritar etj. Çfarë ndjesie të dhan? Besoj të kujtohen. Nuk më sigurisht shumë kujtohen. Nuk jam shqetësuar sepse do të shqetësohesha nëse unë do të kisha pasur fatin të isha 20 vjeç sot, po nuk e kam këtë fat dhe kam përshtypjen që nuk mund të jem aq naive sa për të mos kuptuar lojrat e hapura, lojën e dyfisht
apo intrigat politike të cilat bëhen poshtë tavolinës. Çfarë bëri spin? Unë po e quaj spin. Nuk e kam idenë dhe nuk jam interesuar sepse realisht nuk më intereson që të gjej arsyen. Pra mund të keni quajtur tarallak atë që burimin e parë të lajmit kush e kishte nxjerr. Po e kishte fjalën. Quheta tarallak një nga deputetët aktual të Partisë Demokratike, i cili i ngazëllyer bëri një status në Facebook i gëzuar shumë që unë po bëhesha ministre dhe tha merrni debatozin me vete që ne të shpëtojmë vetë. Dhe nga largimi ynë Partia Demokratike ka shpëtuar në fakt edhe po shkëlqen tani këto ditë. Dhe nuk jam shqetësuar, por ishte gjëja më e vogël që mund të kisha dëgjuar gjatë këtyre viteve. Kam dëgjuar kaq shumë gjëra sa përveç qeshjeve, buzqeshjeve apo ndonjëherë temave të cilat mund të bëhen në biseda tavolinash darkash me miq, nuk kisha më vend për të shqetësuar. Gjatë gjithë këtyre viteve konsumova kaq shumë lodhje dhe dëgjova kaq shumë gjëra rreth vetes, dëgjova kaq shumë gjëma se po shoh foton e momentit kur është anoncuar statusi i vendit kandidat për Shqipërinë. Të një gëzimi tërësisht natyrshëm timin, sepse e kuptoja shumë mirë që Edi Rama nuk mund të merrte statusin e vendit kandidat për 8 muaj qeverisje. Ishin rezultatet e punës së Partisë Demokratike për 8 vjet që mundsuan, por data i qelloi për fatin e tij Edi Ramës. Dhe i mbaj mend momentet e para të sulmit i cili nisi nga portalet me dikur miq të mit për buzqeshjen, po pse i dha dorën, po pse ul afër, po sa është shitur, po sa është bler, po reforma në drejtësi, sa lek i pagoj se cilin, madje pati dhe nga ata që e kaluan cakun akoma më tej. Kështu që kjo e verës ishte thjesht e fundi, tjetër puntate e serialit gjatë. Okay. Dhe pyes më pas nëse më toni postet të tjera, apo e kam fjallën për martinit me Bruxellin edhe me negociata, dhe pyes më pas. Kalem në një apësirë publicitarit, dhe rikëthejmë pjesë në dytë intervistës. Rikëthejmë, jemi në transmitim të drejt për drejt, jemi live, nëse shohë portalit, jam u shumë plot, Zonja Bregu, kemi ju në transmitim. Për të keqen time, që portalet kemi hyrë në drejtë me time, e shoj që po shikonit edhe ju portalet, apo për përgjigjen e mesajë, po tani kemi pjesën e dytë intervistës. Kështë shumë mesajë? Pashë po i përgjigjeshit edhe. Dhe toni po. Plasim për integrimin, plasim për Bruxellin, për detyrimet e Partisë Socialiste, majorancës, qeverisë dhe të Shqipërisë. Okay. E fillojmë nga raporti Junckerit, i cili është publikuar dje nga EU Observer, dhe thotë, vendet e Ballkanit duhet të zgjidhin mos marrveshjet me njëri tjetrit që në 2025 të jenë pjesë e zgjerimit. Shqipëria duhet të zbatojë reformat, Kosova të respektojë marrveshjet, Maqedonia të zgjidhë problemin e emrit. Në fakt, raporti nuk është botuar dje, ky është vetëm ai që ka rrjedhur për para se raportit bëhet publik në shkurt. Dhe nuk është përfundimtari, sepse është draft, pra mund të ketë ndryshime, por mund të mos ketë ndryshime, sepse mendoni që vendet antare dhe sidomos vendi kryesor i cili jep një lloj toni i procesit që Gjermania është ende në ujrat e veta të zgjedhjes së qeverisë e tjerat me radhë, pra nuk ka ende konsolidimin e saj të institucioneve. Po, këtu kemi një datë, 2025 për shkak. Data në fakt nuk është hera e parë që artikulohet, ka patur edhe herë të tjera në cilat përmendet viti 2025, në fakt është shumë mirë që të ketë një datë nga presidenti Juncker, sepse deklarata e tij e parë se nuk priste as gjithë ndodhte të paktën 5 vjetë që në ardhshëm në Ballkanin Perëndimor për zgjerimin, për mua ka qenë deklarata më e gabuar që mund të bëjë nga një zyrtar europian, sepse demotivonte vendet për të çuar përpara dhe për të hecur me reformat. Por 2025-a bëhet një lloj kalkulimi nisur nga koha maksimale që zakonisht merr procesi i negociatave me një vend, i cili varion nga, le të themi, nga 7 në 9 deri në 10 vite. Nuk duhet harrojmë se Serbia dhe Mali i Zi tashmë i kanë nisur negociatat, pavarësisht se Serbia dhe Mali i Zi janë pas dhe nuk kanë plotësuar akoma detyrimin kryesor, që e kanë si detyrim të ndërmjetëm, atë të ndryshimeve kushtetuese për reformën drejtësi, të cilat Shqipëria tashmë i ka kryer. Që do të thotë që ne me të vërtetë nuk kemi çelur akoma negociatat, por për sa i përket pjesës së një zbatimi të një obligimi kryesor, i cili ka të bëj me çeljen e procesit, me dy kapitujt kryesor që merren me drejtsinë dhe me sigurinë, Shqipëria është një hap më përpara. Pra, e thon ndryshe, ato kohë të cilën do t'i duhet ta marrë Serbia dhe Mali i Zi për të bërë reformën drejtësi, të cilën ne e kemi kryer tashmë,
Shqipëria e ka si plus për ta fituar si kohë të humbur në ecjen përpara në momentin që do të çelen negociatat për antarësim. Pra, unë nuk e shoh si një datë të katastrofike, të pamundur. Sigurisht që po flas këtu duke shpresuar shumë që negociatat dhe bisedimet e antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian të nisin brenda, jo të nisin, po të paktën të ketë sinjalin e qartësisë se do të fillojnë pra të hapen negociatat, të merret si thua zhvendimi nga vendet anëtare të BE-s, nga Këshilli i Ministrave në qershor të këtij viti kur të jetë samiti, dhe kjo do të bënte të mundur që të gjitha vendet e Ballkanit perëndimore në një farë mënyre të lëviznin në të njëjtin hap, pra të mundoheshin të kapnin njëri tjetrin. Përndryshe, do ta shihe situatën dramatike. E para, sepse Ballkani perëndimor, ku janë gjithë vendet tona të Serbisë, Malizie, Shqipëria, Bosnia, Kosova dhe Maqedonia, është gati një lloj grope e zezë brenda Europës juglindore. Me vende të tjera të cilat janë antarësuar në Bashkimin Evropian, siç mund të jetë Bullgaria, apo Greqia, apo Rumania, por kanë probleme të tyre, por janë më përpara. Dhe mendoni sikur tashmë ky proces të jetë vetëm Serbia dhe Mali i zi përpara me negociatat. Dhe Shqipëria dhe të gjithë vendet e tjera të mbeten pas, kryejmë dhe një grop tjetër të zezë më të madhe brenda vetë Ballkanit Perëndimor. Gjë që për mua do të ishte një gabim politik shumë i madh nga ana e Bashkimit Evropian. Do të jap tre arsye të thjeshta pse unë dhe nuk po e them sot, ka vite që përsëris fuqishëm që negociatat e antarësimit me Shqipërinë duhet ishin hapur dje. E para, ky është një proces i cili Bashkimi Evropian i ka vendosur një kusht të rëndësishëm, e quajmë proces meritash. Dhe plotësimi detyrimesh, që do të thotë që vendet të cilat duhet bëhen vende anëtare, duhet plotësojnë reformat dhe kushtet që vendos Bashkimi Evropian. Dhe kjo është e vërtetë. Në rast se ne do të bënim një analizë të plotësimit të detyrimeve deri sot nga Shqipëria, dhe për të përgjigjur asaj pyetje a meritojmë ne që të na hapen negociatat, ose për të bërë pyetje ndryshe nga një këndvështrim opozitar. A e meriton kjo qeveri që të çelë negociatat? Pra, kjo qeveri e lidhur me krimin, drogën, e cila tashmë e ka njollosur Shqipërinë, e meriton që të hapen negociatat? Unë them që është e domosdoshme dhe etike për shqiptarët dhe për Shqipërinë, por dhe për shqiptarët sikom çelja e negociatave me Bashkimin Evropian një orë e më parë. Maqedonia ka patur statusin e vendit kandidat prej të paktën 2005-s. Dhe po aq gjatë, një lider i cili u konfigurua si lideri apo si kryeministri më autokrat i Ballkanit, dhe ishte Gruevski, i cili nuk respektoi asnjëherë pjesën, nuk e respektoi Maqedoninë si një shtet i cili kishte pjesë përbërëse të tij, po themi edhe shqiptarët. Pra mendoni që marrëveshja e Orit kaloi 15 vite pa u respektuar. Dhe asnjëri nuk mund të thotë sot në Bruksel se dënimi që i bën Gruevskit funksionoi për ta bërë Gruevskin më të mirë dhe më pak lider, më pak autokrat. Që do të thotë që njëta gjë vlen për Shqipërinë dhe për gjitha vendet e tjera të rajonit. Në rast se nuk ka një dritë jeshile dhe një monitorim më të madh nga ana e Bashkimit Evropian, vendet tona me demokraci të brisht e kanë më të lehtë që të ndjekin modelin e vendosjes së një regjimi i cili të mos pyes më për detyrimet që ka edhe krahasi partnerëve ndërkombëtar. Dhe këtë e shoh si shqetësimin kryesor që mund të përsëritet në Shqipëri. Pra unë nuk them që është etike vetëm për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kjo është arsye kryesore. Është etike edhe për opozitën e këtij vendi. Pa opozitë, me këtë opozitë që është, me ata që duan të bëjnë opozitë, është etike. Por mbi të gjitha është etike për t'i dhënë mundësi Shqipërisë që të mos mbetet jashtë vëmendjes dhe jashtë kontrollit të gjithë atyre që e monitorojnë këtë proces. Mendoni sikur të mos ketë çelje negociatash në qershor. Ky vit kalon në rrëmujën dhe në gjithë ato kakofoninë që prodhojmë ne zakonisht. Viti 2019 fillon me zgjedhje në Bashkimin Evropian, pra ka do të ketë parlament të ri evropian. Tani Komisioni Evropian dhe strategjia e re e zgjerimit do të bëjë planin financiar për Europën, sepse Shqipëria përfiton ndihmë financiare gratis, grant nga Bashkimi Evropian. Që do të thotë që sot Bashkimi Evropian duhet të bëjë llogarinë edhe me largimin e Britanisë së Madhe. Sa do të jenë fondet që do të marrin vendet tona. Pra, moshapja negociatave do të thotë më pak vëmendje politike ose më pak vëmendje për zullumet që kryen në Shqipëri. Do të thotë më pak para, fonde për Shqipërinë. Nga ana tjetër do të thotë më shumë fonde për vendet e tjera të cilat janë në proces negociatash. Dhe që do të mund të kenë një mundësi që do të thotë më shumë fonde, do të thotë më shumë investime, më shumë mundësi për punësime. Pra, krijohet një hendek dhe një shkëputje tjetër e madhe, në cilët shqiptarët janë të parët që mund vuajnë. Dhe sidomos, po të kemi parasysh dhe zhvillimet e fundit tronditëse në Kosovë,
Kjo e bën akoma, i vendos një pikpyetje akoma më të madhe Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dakord me analizën, sa shanse jep e një mirë situatën? Po, sepse po pres që të dalë kryetari i Partisë Demokratike dhe qartazi të jap qëndrimin e tij për çelën e negociatave të antarësimit të Shqipërisë. Nuk mund të jetë hall i vogël ky. Pra nuk mund të jetë hëse flasim kur ta afrohet sepse Shqipëria nuk i hapë negociatat vetëm sepse është Edi Rama kryeministri i keq dhe i lidhur me krimin. Sepse këtu nuk është ndoj fati Edi Ramës më. Në rastin Ulzim Basha dhe sigurisht edhe aleatët e tjerë të tij kanë nevojë që të shohin një Shqipëri në progres dhe jo në mohim dhe jo në regres dhe jo peng të krimit dhe të korrupsionit. Duhet që të luten të gjithë bashkë dhe të dalin bajnë qëndrime publike për çelin e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Nuk janë bler e shtuar për qeverisin e një vendit çelja e negociatave. Çelja e negociatave nuk i jep mundësi për të fituar vota më shumë një partie politike. E kam thënë deri tjetër. Nuk na dha asnjë vota liberalizimi i vizave, që është një ngjarje përfituese më e madhe e drejtë për drejtë për qytetarët. Por është e domosdoshme për të ardhmen dhe për sigurinë e Shqipërisë. Është e domosdoshme për ata të cilët jetojnë në Shqipëri, jo vetëm për ata të cilët do të largohen dhe që ju pret koha, apo që e kanë sistemuar jetën në një vend tjetër. Për këtë arsye, them se është e nevojshme domosdoshmërisht, dhe pse është e nevojshme nga ana tjetër, që opozita shqiptare dhe kryetari i Partisë Demokratike i pari i takon të dalë dhe të japë qëndrimin e tij të qartë për çeljen e negociatave. Përsëris, nuk bëhet më i mirë një vend, nuk bëhet më i mirë një qeveri në rast se nuk i hapen negociatat. Rrezikon të bëhet më keq se sa është sot. E kuptoj. Një pyetje, në fakt, një nga kërkesat apo ankesat, ta themi kështu, që ka kryeministri në raport me opozitën gjithmonë në kontekstin e integrimit, lidhet me faktin që opozita flet keq dhe nxit Shqipërinë jo vetëm në shqip, por edhe në anglisht, thotë ai dhe referohet pikërisht strukturave të Brukselit. Si qëndron ky raport? Si qëndron vërtet? A ka drejt majoranca? Tani, sipas informacioneve që ju keni. Jo, nuk kam se të kemi informacione dytësore sepse i kam dëgjuar deklaratat dhe fjalimet e kryetarit të Partisë Demokratike sa herë është në Bruksel. Në fakt, nuk është se këtu nuk e bëj dot në faj që të them që është kundër apo e bën këtë gjë sepse do t'i nxjerr faqen Shqipërisë. Domethënë nuk dua ta shoh në mënyrë kaq pesimiste apo siç i intereson politikisht ta shoh Edi Rama. E shoh si pamaturi politike, sepse kush e njeh këtë proces e kupton shumë mirë që duhet e para një qëndrim dhe unitet kombëtar. E di çam kujtohet para 2-3 ditësh, po Boris Solli më mendje një nga librat e Kadares, një episod të Gjergjfishtës në 1914 në librin e tij në Hajat Parisit, në portën e Parajsës, ku takohet Skënderbeu me djalin. Dhe Skënderbeu kishte vdekur tashmë dhe mbrin djali, i cili tenton që të hyjë dhe Skënderbeu e pyet dhe i thot djalit, çfarë ndodha sa i shqytnie i thot, çfarë po bëjnë shqiptarët? Dhe ai i thot, shqiptarët janë siç i don armiku. Kjo është situata prapësot. Dhe pastaj kthehem tek ato që po me dhimbje po të shohësh dhe të lexosh sot si Mitat Frashërin, si Konicën, që në fakt janë nga dy burrat më aristokratë të këtij vendi. Të vjen të ulërasësh se je po në të njëjtën fazë të armiqësisë apo të asaj që thot më bukur se kush do Konica, ku armiku më i madh i shqiptarëve janë shqiptarët. Prandaj e them, kjo do një qëndrim sot pak, do një qëndrim afatgjat, do një vizion më të madh dhe duhet kapur momenti i cili nesër mund të jetë vonë për këdo që të jetë në qeveri. Edhe sikur në qeveri të jetë Lulzim Basha. Mund të jetë shumë vonë, sepse në rast se do të ndodhi faza e braktisjes dhe e mohimit, ne do ta kemi të pamundur në rast se Shqipëria do të ngelet në një trend me Bosnjë-Hercegovinën, i cili është një vend me problematika shumë më të mëdha. Ne do ta kemi të pamundur për të bërë përpara dhe jo 2025-a që thotë Junkeri, pas 2225-a pastaj mund të mos jetë mundësi më. E kuptoj. Megjithatë, ky pakt kombëtar, ju kërkoni një pakt kombëtar, nuk e keni artikuluar për herë të parë. Para më shumë se një viti. Po. Nuk e thoni për herë të parë këtu, të po thoja. Ju faktin që kërkoni një pakt kombëtar sot për Europë, për integrimin e tjerë e tjerë, është po duhet ulet Rama me Bashën për këtë. Po nuk ka asgjë të keq, nuk kam asgjë kundër të ulet Rama me Bashën edhe me Ilir Metën, që është presidenti i vendit. Pra ju po eftoni të ulen. Absolutisht nuk ka të gjithë forcat politike janë të ulur në parlament. Le ta nisin seancën e parë të parlamentit me një angazhim maksimal të gjithëve,
me një rezolut parlamentare, me një qëndrim të hapur, le ta nisin seancën e parë me një qëndrim ku gjithë secili të marrë përsipër detyrën e vet për ta bërë të mundur që ky proces të ndodhë brenda qershorit të këtij viti. Pra, unë nuk kam frikë nga ulja e nis, nuk po them, nuk kam frikë. Jo, jo, ta mbaroj arsyetimin. Fakti që ata nuk ulen, nuk u pëlqen kjo apo nuk duan, kanë probleme me njëri tjetrin. Janë këto apo thjesht nuk duan të mbajnë të qëndrim, nuk duhet Europa? Pyet koment po bëj. Pyet ata se kur e kanë datën tjetër se kur do të ulen bashkë. Okej, okay, e kuptova. Unë do doja shumë që të uleshim për Europën. Mm-hmm. Për Shqipërinë në Europë, jo për Europën. Për shqiptarët. Ju thatë që nuk keni shumë optimiste për qershorin. Shpresoni, po nuk keni optimiste. Në fakt nuk po them se jam optimiste, shpresoj shumë që të ndodhë në qershor. Jam më shumë optimiste për propozimin e komisionit në prill, në raportin e tij, pra shpresoj shumë që komisioni të bëjë një propozim, por pa kushte për qershorin, por duhet kemi parasysh pastaj edhe gjithë zhvillimet e tjera që janë në Europë, edhe për faktin që ne kemi një kusht kryesor përveç pesë kushteve të tjera, të luftës kundër krimit, korrupsionit edhe administratës së shkurtit quani plotësuara ato. Nuk po të shohësh, nuk plotësohen tani, flasësh për plotësim të luftës kundër korrupsionit. Në fakt, ka pas një studim interesant para ca kohësh nga Eurobarometri, ku thoshte që niveli dhe përqindja e popullsisë së Ballkanit Perëndimor, që i quajnë zyrtarët dhe politikanët e tyre të korruptuar, është thuajse e njëjtë me ata që i quajnë korruptuar edhe në Amerikë apo në Gjermani. Problemi është që ata kanë besim se korrupsioni në vendin e tyre luftohet, ndërkohë që ne nuk kemi besim se mund të luftohet. Pra, unë nuk mund të them që ka plotësim, sepse nuk ka plotësim apo përparim në luftën kundër korrupsionit. Apo të krimit të organizuar, po krimi i organizuar sigurisht nuk është vetëm droga, kryesorë janë lidhjet kriminale të krimit dhe funksionimi i mafias, i cili është më i shpejtë, është më organizuar se sa pushteti dhe qeveritë. Por kur flas edhe për kushtin kryesor që Komisioni Evropian ka vendosur përpara, që është ai reformës në drejtësi. Po hikën edhe janari, do të thon pak e pak. Dhe në rastin ne nuk do të japim rezultate. Ne nuk kemi mbyllur akoma punën me strukturat. Ne akoma s'kemi nisur procesin e vettingut, ne akoma s'kemi votuar këshillin e lartë prokurorisë apo gjyqësorit. Pra ne vazhdojmë të jemi vonë në plotësimin e detyrimeve tona kryesore. Nëse nuk jeni optimiste, por le ta themi që okay. Shpresoj shumë, them, megjithatë besoj se do të prevalojë në një farë mënyrë duke marrë të mirëqen faktin që do të ketë rezultate gjatë këtyre muajve. Por dhe sensi politik, sepse Bashkimi Evropian nuk mund vazhdoj të mbetet vetëm në analizën e burokratëve. Pra vazhdoj pyetjen, nëse ndodhë në qershor, në Mosgaboj, duhet caktuar një kurë negociatore, etj. Ju do ishit kundër të drejtoni të proces? Unë nuk kam se të bëj asnjë koment për ngjarjet cilat i kam komentuar, për gjigjet cilat i kam dhënë prej kohësh dhe kështu me radhë. S'keni ndryshuar mendim? Nuk kam ndryshuar asnjë qëndrim. E para, krye negociatori është, ose nisja përgatitjes për procesin e çeljes së negociatave, duhet kishte filluar kohë më parë. Sepse nuk është problemi vetëm në këtë vend gjetja e personit që do të negociojë. Kryenegociatori mund të jetë një ambasador shumë i mirë i Shqipërisë, por kryenegociatori mund të jetë një njerëz me mandat politik i cili ket mundësi ta lëvizë, sepse puna bëhet në Shqipëri, pastaj do të kesh marrëdhënie me Brukselin. Sigurisht që ka rëndësi të jetë një figurë pranuar nga të gjitha palët, nuk po flas nga palët politike në Shqipëri, por e pranuar kryesisht nga pala europiane, me ata me cilët ti do të ulesh në tryezë për të biseduar. Por kryesoria që shoh më me rëndësi dhe për cilën e gjej se ne jemi vonë, është përgatitja e për çelin e negociatave. Pra, un kam frikë se sikur ai lajmi i mirë të vinë në prill me raportin e komisionit, ndodh ajo që na ndodh zakonisht. Ke parasysh atë kaosin e shqiptarëve para ditës së Dasmës për shembull, kur nuk arrin asnjëri të gjejë se çfarë do të bëjë minutës fundit, dhe që ne kemi pak genetike ku gjithmonë preferojmë që të bëjmë gjërat në minutën fundit. Këto e shoh me shumë shqetësim. Dhe po ta lidh me atë që ju thash pak më parë me lëvizjet sot dhe me reformën në administratë publike. Kam frikë se edhe sikur të vijë ai momenti ne do të jemi pak shumë të papërgatitur së brendshmi. Kështu që unë po të isha sot në qeveri do ta vija theksin shumë në përgatitjen e menjëhershme të një kuadri i cili na jep të mundësi për të na çuar të përgatitur në momentin kur ajo zilja fatlume do të bjerë edhe për shqiptarët. Ka ndikuar të vonesë shkrirja e Ministrisë së Integrimit? Për mua Ministria e Integrimit nuk kishte formën që duhet kishte vitet e fundit. Sigurisht që gjithkush mund thotë është mund të jetë ndjesia humane e gjithkujt që e krahason me veten apo me momentin kur ka dhënë për një institucion. Por unë do doja shumë që procesi të ishte një proces i cili të kishte një leadership të fort politik
vetëm për qasjen e Europës sot. E kam biseduar këtë edhe me ministrin Bushati, dhe në fakt nuk është kollaj që të bashkosh bashkë ministrin për Europën me ministrin për punët e jashtme. Sepse duket sikur të dyja janë marrëdhënie me jashtë, po në fakt ministri për Europën e ka punën së brendshme kryesisht, sepse duhet të koordinojë institucionet shqiptare për të raportuar dhe për të bërë gati për të qenë europian, për të bërë procesin e europianizimit së brendshëm. Dhe ministri i jashtëm edhe për arsye të kohës fizike e ka më të vështirë këtë gjë për ta bërë, sepse i duhet të udhtojnë takimet bilaterale dhe kështu me radhë. Këtë e shoh të vështirë. Por ajo që shoh sot më shumë të vështirë është mbledhja në një grup të vetëm e gjithë kapaciteteve negociuese që ka Shqipëria. Një pjesë për tyre janë larguar nga administrata publike, një pjesë për tyre kanë filluar punë në organizatat huaja apo ndoshta edhe bizneset tyre, të cilët duhen mbledhur në një mënyrë urgjente, sepse ne nuk është se kemi kapacitete kaq brillante me shumicë sa ti humbasim rrugës. Dalim pak jashtë politikës, nuk do të pyes nëse po lexoni një libër, cili është, megjithëse diçka tha për Kaderen, po shkruani. Në fakt po mbarova mashtruesin tani, rastësisht nuk ka lidhje me. Që në fakt është një libër shumë i mirë për tu lexuar. Edhe nëse nuk ka lidhje, ishte e gjetur, sidoqoftë. Po shkruani? Po shkruaj. Përveç IKEA-s, ka ndonjë produkt? Po shkruaj, por nuk dua që ta prish surprizën. Unë po shkruaj njëherë, se çfarë del në fund pastaj këtë nuk e di. Por rëndësi ka që të mos i harroj ca gjëra. Si kalon kjo kohë jashtë politikës aktive, sallës parlamentit, zyrave të institucioneve? Jo, nganjëherë mendoj që njeriu ka nevojë për disa pauza në jetë. Unë kisha të paktën 12 vjet të angazhimit në politikë që nuk dija nëse ishte dita ime apo kisha kohë të kushtoja fëmijëve, jo. Por nuk arrija të kuptoja as 24 orëshin nganjëherë. Domethënë ka pas raste që do doja që 24 orë të ishin 48 orë, pra dita të ishte 48 orë. E kam përshtypjen që përfshihen në këtë cikël gjithë ata kur janë qeverisje apo merren me punë dhe me një ritëm i cili ta bën ditën pa pushim, domethënë, sidomos po punoje me Sali Berishën, nuk kishe shans që të pushoje. Të paktën deri nga ora 2-3 kur mund të binte në telefon sepse Berisha mendonte që mund të ishte ora 9 e darkës, sa që ishte për të për shembull. Por dhe mendoj që mbase një periudhë pauze është mirë. Ne mbajmë në universitet për shembull pedagogë, mbajmë nga viti sabatik që t'jepet një vit që mbledhësh pak dhe mendjen, pak edhe nga lodhja me studentët. Kështu që po mundohem dhe jam munduar këtë kohë që ta organizoj ditën mirë, pavarësisht se po shoh një gazollim tepruar në familje, domethënë ju duket sikur tani më kanë aty edhe duhet të më përdorin për gjitha. Mbase ishin të shumësuar me këtë pjesën time të qëndrimit në shtëpi dhe tani sikur mbien edhe pak një qafë, me thënë drejtën. Sepse presin më shumë ose po të largohem më shumë dal nga shtëpia, duam më njëherë që të kthehesh aty. Por ka qenë një vit ndryshime shumë të ndaja edhe për mua. Vajza filloi shkollën, domethënë djali është ngeli vetëm sepse nuk ka as motrën në shtëpi, ka filluar shkollën në Bruksel. Atje ku fitoi dhe ku konkuroj dhe fitoj, por jemi në këtë fazën tani që duhet të përshtatemi gjithë se cilime dinamikën. Kida bajnë në shkollë, bajnë mund të vogël, në koridorin e televizionit shqiptar. Kida është studentë tani, kur vinë të përdore për lajmet. E kujtoj shumë mirë. Si janë marrëdhëniet me Sjush, e shikoj që mediat shpesh i marrin foto të tuaja në Instagram, i bëjnë faqe portalesh, pëlqen që ju krahasojnë, ju thonë motra. Kjo është, nuk e di, nuk, do kjo është gjëja më e shumtuar që të ndodh, po do ta marrësh përsipër edhe këtë koston. Nuk i thua dot fëmijës që mos e jetoj jetën tënde me stilin me cilin e jetojnë bashkëmoshatarët e tu, ku sot fotot dhe Instagrami janë pjesa kryesore. Kemi pas raste që kemi bërë debate për faktin sepse ti ajo ka bërë një foto për çepin e saj diku dhe ti e shef që komentet për shembull janë të çuditshme. Por në fakt një ditë më mbylli gojën sepse më tha po diskutonim për një foto ku kjo kishte qenë duke kaluar rrugës, dhe mbrapa dallohej shkruhej një emri një dyqani. Edhe lajmi ishte që nuk ndalet po bën shopping. Dhe ajo ishte në trotuar duke kaluar, dhe unë i thashë ti nuk gjen një vend tjetër për të kaluar, dhe pastaj kuptova që kisha thënë një budallik shumë të madh, domethënë që ti tregosh edhe rrugën se nga duhet kaloj. Edhe më tha, më falta, po ti tha kur unë nisa ishte një nga gjërat që më the tha që të kesh mundësi ta provosh veten
vetëm dhe të lirë, se gjithsesi 19 vjeç, diçka më e madhe. Tërë pse kërkon të ma kushtosh lirinë edhe këtu? Tha, po bëjnë një gabim. Dhe në atë moment tash, okay, qetësohu, sepse shqetësimet për fëmijët janë të tjera dhe nuk mund të jenë budalliqet apo keq interpretimet apo nga njerë dhe mirësia në base dëshira për të parë një gjë të bukur që bën media dhe portalet. Të shqetëson? Mediat online kanë krijuar një lloj reflektimi. Më shqetëson mua, disa herë më ka shqetësuar në fakt. Shqetëson tjatin, që është pak edhe më konservator dhe pastaj babalarat për vajzat dihet që janë pak më të ndjeshëm. Dhe qetëson sepse nuk është ai realitet me cilin duam ta prezantojmë fëmijën tonë. Pastaj sot edhe arrit ta toleroj sepse them është majorene, por këto gjëra kanë filluar kur ishte minorene dhe kjo ishte një gjë akoma dhe më e rëndë. Dhe pastaj dalim tek ato problemet e mëdhaja që ka media sot apo tek respektimi i privacy-s e tjera me radhë. Po për vetë edhe të pëlqen apo të shqetëson kur të komentojnë jo thjesht si një gura politikane, por një gura e bukur, e veshur bukur me stil, me kështu, gura më e veshur bukur me stil e parlamentit, për shembull pas një sondazhi e para. Nuk më apo është pjesë e tërë, pse mos jetë edhe kjo. Jo, nuk më shqetëson sepse domethënë kam vendosur që të mos shqetësohem për asnjë fjalë e cila mund të tingëlloj më roz, po të jetë fjalë mirë. Pra ka gjëra më të mëdha në jetë për të shqetësuar se sa lajmi që vishesh mirë. Por më tepër që ne nuk njihemi sot. Ky nuk është një proces që unë nisa. Është vërtet. E nisa, kështu ka qenë gjithmonë. Domethënë dëshira për të veshur, dëshira për të mbajtur majtë mundësi sa kishim, se ne e dim sa mundësi kishim në atë kohë kur pak gjëra mund gjendeshin, por unë e konsideroj dhe për më tepër edhe për një njeri që ka një status publik e konsideroj si shenjë respekti për veten, pse jo edhe një trill dhe dëshirë për të bukurën pastaj. Okej, okay. Urime dhe sukses edhe për këto. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit edhe ty. Faleminderit që ishe me mua sot. Faleminderit që na ndoqët të ndëruar të rishikues. Takimi arsye me studion e hapur është për të hënën që vjen. Na themi mirë.